po vajtojmë pak për fatet e Shqipërisë, se për të gëzuar nuk gjej dot ndonjë arsye për të gëzuar. Ç'është e vërteta, a kupton? Është e vërtetë ajo që nuk e ngarotullohesh për të fatin e Shqipërisë, kështu që është ai problemi që shtetësinë e merr, ndërsa kombësia është stamp mbas shpinit si në certifikat. Kështu edhe kjo punë që nuk ta ndron njeri dhe edhe ta shash, edhe ta mburësh, duhet të kesh një lloj filozofie të së drejtës aty. A ke të drejtë ti ta shash, a ke të drejtë ti ta mburësh, a ke. Prandaj, duke qenë se ti një pjesë e saj, duhet të kemi atë momentin tonë oportun që të themi të vërtetën. Po jo të punon shumica absolute, të punoj tmerrsisht për ta fikur të vërtetën. Është për të shërbitur, por është pjesë e të vërtetës.